Si të shpëtojmë nga thembrat e çara, kjo recetë do ju befasojë. Metoda e limonit është një metodë e thjeshtë dhe me aplikim të rregullt mund të japë rezultate çuditërisht të mira. Gjithçka që duhet të bëni është të merrni një limon të madh, ta prisni në gjysmë, më pas ta vendosni në thembra, ta vendosni çorapen sipër tyre dhe ta lini aty për rreth 30 minuta. Acidi citrik ndihmon në heqjen e qelizave të vdekura të lëkurës dhe zbutjen e zonave të vrazhda, duke e lënë lëkurën më të butë dhe më të lëmuar. Përveç limonit, kujdesin e këmbëve mund ta kompletoni duke përdorur vajra natyral si ulliri apo kokosi. Aplikoni drejtpërdrejt në këmbë ose duar dhe ato do të ndihmojnë në rivendosjen e lagështirës dhe parandalimin e tharjes. Një mënyrë efektive për të zbutur lëkurën tuaj është të vishni çorape gjatë natës pasi të keni aplikuar një krem hidratues.